Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Pyetja në radhë thot, a lejohet që pas çdo namazi në fund, pasi t'i japim selam, t'i ngrisim duart dhe të bëjmë dua të ndryshme. Kjo është një çështje rreth cilës dijetarët kanë mospajtime. Pra fillimisht duhet ditur se duaja ose lutja llogaritet adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pasi Allahu e ka urdhëruar një gjë të tillë, të është i kënaqur që robët ta lusin ato. Pra Allahu subhanahu wa taala duan e ka radhit apo e ka ranguar mesin e adhurimeve. Në surën Ghafir Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Zoti juaj tha: "Lutmëni mua, unë ju përgjigjem juve." Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ngase vërtet ata cilët tregohen mendjemëdhenj dhe nuk më adhurojnë mua, do të hyjnë në xhenem të poshtruar. Po në fillim të ajetit Allahu subhanahu wa taala po na urdhon me lut, pastaj në vazhdim po thot ata cilët nuk e adhurojnë Allahun. Po çfarë tregon se duaja është adhurim. Dhe përderisa duaja llogaritet që është pjesë e adhurimit, atëherë për të qenë një adhurim i ligjësuar, atëherë duhet të bazohet apo të kushtohet në një argument i cili është përcjellur, argument i sakt i cili është përcjellur dhe që na tregon për ligjësimin e atij adhurimi në lidhje me llojin, kategorinë, sasinë, formën, kohën, vendin edhe shkakun e atij adhurimi. Pa për të qenë i ligjësuar. Patjetër argumenti do të na flet për këto gjëra. Në anën tjetër, nëse i kthehemi haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shohim se në parim ngritja e duarve gjatë duas është e lehtëshme. Madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se prej shkaqeve kryesore që duaja të pranohet edhe të marrë përgjigje prej Allahut subhanahu wa taala është ngritja e duarve. Në Sahihun e Muslimit transmetohet prej Buhariut radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu illa at-tayyiba." Allah është i mirë dhe nuk e pranon vetëm atë që është e mirë. Pastaj në fund hadithet thot: "Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar." Pastaj pejgamberi përmendi një person, një njeri i cili ka udhëtuar gjatë. Ash'atha aghbar, i cili ka pas flokë të shprishura edhe ka qenë i tërë i pluhrosur. Yamuddu yadayhi ila as-sama, edhe i ngrit duart në drejtim të qiellit, ja Rabbi, edhe lut Allah, thot: "O Zoti im, o Zoti im, pra më nxjerr prej kësaj situate të vështirë, ma largo këtë gjendje të vështirë ose të rëndë kështu me radhë." Mirë po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab lahu." Mirë po thot ushqimin e ka pas haram, për ushqim e haram. Pijen e ka pas haram, rrobat cilat i ka të veshura, pa i ka haram ndaluara, edhe është ushqyer me haram, prandaj thot se ti përgjigjet Allah subhanahu wa taala lutjes tij. Po ashtu Selman el Farisiu radhiyallahu anhu na tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra hadithi është i saktë, autentik, ka thënë: "Inna Allaha hayyun karim." Vërtet Allah subhanahu wa taala është i turshëm dhe bujar. Yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. I vjen turp kur robi ti ngrit duart, po për ta lutur Allah subhanahu wa taala që t'ia kthej ato të zbrasta. Në një transmetim shtohet khaibatain, pa duke qenë i zhgënjur edhe pa marrë përgjigje. Prandaj këto do ndalemi edhe themi se në ato vende ku nuk ka është transmetuar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ngritja e duarve, a lejohet ngritën duart apo jo? Një pjesë e dietarëve e lejojnë të ngritën duart në ato vende ku nuk u transmeton sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa kushte. Prandaj edhe lejojnë që njeriu të ngrisë duart edhe të lutet pas namazit. Kurse një pjesë e dietarëve thonë se ngritja e duarve pas namazit apo në ato vende ku nuk u transmeton në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk lejohet. Madje thonë është bidat.
Pavarësisht këto tekste të cilat flasin se nuk lejohet ngritën duart, pra në ato vende ku nuk i ka ngrit pejgamberi sa thonë, a shprehen në formë deklarative apo vetëm mund në kuptohet prej tyre. Si shembull, për rastin e parë, pa kur argumenti tregon në formë deklarative që nuk lejohet me ngrit duart, është ngritja e duarve gjatë hutbes. Pa kur imami mon hutben edhe kur lutet, nuk i lejohet të ngrisë duart e tij gjatë lutjes, po ashtu edhe xhamatit nuk i lejohet që të ngritin duart e tyre kur lutet imami në hutben e xhamas është fjala. Ka se ka hadith e cili transmetohet te Buhariu për Umar ibn Ruajbe, i cili ka pa Bishr ibn Marwan në khalifen e asaj kohe, i cili duke qenë në minber, pra gjatë hutbes së xhamas i ka ngrit duart, lutje. Edhe ka thonë Allahu i shëntoft të duar, nga sone e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që kur lutej duke qenë në minber, pra në hutbe, nuk shtonte më shumë se kaq. Edhe ka ngrit gishtin tregus. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur lutej gjatë hutbes vetëm e ngrinte gishtin tregus, nuk e ngrinte duart e tij. Prandaj për këtij hadithi kuptohet që nuk lejohet për khatibin, për ato që e marrin ligjëratën edhe hutben e xhumas, të ngris duart gjatë duas, po ashtu edhe xhamat. Për kësaj bën përjashtim vetëm në rast kur ai lutet për shi. Nga se ka ardhur në Sahih e Muslimit prej Anas ibn Malikut, i cili tregon ngjarjen, po që është e gjatë, kur ka ardhur një beduin edhe ka kërkuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që me lut Allahun me lshu shi, nga se i ka godit thatësi e madhe dhe i shkatërru pasuritë e tyre, kafshët e tyre kanë ngordhë dhe kështu me radhë. Atëherë Enes radiallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka ngrit durt, edhe së bashku me të i ka ngrit durt edhe sahabët edhe në lut, pra gjatë hutbes. Po vetëm këtë rast, ose ky rast bën përjashtim kur i lejohet imamit edhe xhamatit me ngrit durt gjatë hutbes së ditës së xumë. Pra për me lshu shiun, po gjithashtu edhe nëse është nevoja me lut për me ndërpresh shiun, nga se në njëjtin hadith transmetohet se pas një javë ka ardhur beduini i njëjtë, apo dikush tjetër edhe ka kërkuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me lut Allahun me ndërpresh shiun, dhe ai prapë i ka ngrit durt edhe xhamati pas tij. Për rasteve ose shembuj ku mund t'i përmendim se prej argumentet apo hadithet nën kuptohet që nuk lejohet me ngrit durt gjatë duas, është për shembull doja që bëhet pas tekbirit fillestar, apo në mes dy sejdëve, apo në tashahhud ose në dy tashahudet, në dy uljet. Pavarësisht është fjala për tashahudin e parë, sipas një mendimi të dietarëve, apo për tashahudin e dytë para selamit. Nga se e dim se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këto raste nuk i ka ngrit durt. Po gjatë duas hyrse namazit pas tekbirit fillestar e ka vendosur dorën e djathtë me dorën e majtë, siç është e njohur. Kurse në uljen mes dy sejdëve, po ashtu edhe në uljen e tashahudit i ka vendosur dorët e tij mbi gjonjët e tij. Prandaj prej kësaj nuk kuptohet që gjatë këtyre lutjeve nuk lejohet me ngrit durt, dhe nëse dikush i ngrit durt, atëherë ka bë bidat, e ka kundërshtuar sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa nëse dikush i ngrit durt pas selamit, pra ngritja e durve mu lut pas selamit edhe mi ngrit durt, nëse kjo bëhet në formë kolektive, pra me xhamat, imami ngrit durt edhe lutet, edhe xhamati pas tij thonë amin, amin, pra e bojnë amin lutjes së imamit, atëherë këtu nuk ka dyshim që kjo është prej bidateve. Nga se kur nuk është transmetuar që ka vepruar kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me sahabët me shokët e tij. Po që pas namazit ose pas dhikrit që vjen pas namazit farz me ngrit durt edhe me lutë, ata me bë amin pas imamit. Ndërsa nëse dikush pyetet mirë, po lutem vet, jo me xhamat, jo me grup. Mirë po mas farzët vetë mohna dhe e losë Allahun subhanahu taala ngriti duart. Nëse është fjala për ato dua që janë transmetuar në sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ka ardhur se i ka thonë në fund namazit, ose që ka ardhur shpreha duborës sala, atëherë sipas një interpretimi dietarëve duborës sala në fund namazit është për qëllim mas selamit, domethënë mos e të bën njeriu dhikrin me lut Allahun subhanahu taala me këtë dua, po që janë transmetuar në sunet, siç është për shembull me thonë Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Duan që pejgamberi sa ka mësuar Muadhit radiallahu anhu. Allah më ndihmo
që të përmendi ty shumë, që të jenë mirënjohës falëndërues ndaj teje, e ta bëj adhurimin në formën më të mirë, më të përkryer. Disa dietarë kanë mendimin që kjo thuhet pas selamit. Ose për shembull edhe thënia 3 herë astaghfirullah, dhe kjo është lutje. Astaghfirullah ti pe lut Allahun që më të falë ti, më të falë mëkatet ose lëshimet, gabimet që i ke bërë gjatë namazit. Mirë po, këto nuk ngritën duart. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këto raste nuk i ka ngrit duart, edhe pse këto kanë ardhur në formë lutjes ose në formë duas. Ndërsa për ato lutje, cilat nuk është përcaktuar se ku i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë ato duhet të thonë para selamit. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, kur ja ka mësuar se si duhet të lexohet at-tahiyati, thot pas kësajna thumma liyatakhayyar min ad-du'a ma sha'a. Pastaj le të zgjedh prej duave atë që dëshiron. Ose në ndë transmetim ma ajabuhu ilayhi, duat që më shumë t'i pëlqejnë. Prandaj për kësaj kuptojnë që duat që kanë në formë pa përcaktuar, më parsorë dhe më mirë është thonë para selamit. Edhe për faktin tjetër se njeriu kur është në namaz, siç kanë ardhur hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai duke bërë bisedë me Allahun subhanahu taala. Edhe Allah subhanahu taala e vendos fytyrën e tij në drejtim të fytyrës tij. Po është i drejtuar ka Allahu subhanahu taala, prandaj kjo është koha më e mirë kur ai duhet të paraqes nevojat edhe ankesat për Allahut subhanahu taala. Pra me kërku për Allahut që mi përgjigj lutjeve tina. Kjo është më mirë se sa këto lutje mi bë pas selamit, po pasi që njeriu më nuk është i drejtuar ka Allahu subhanahu taala. Prandaj këto lutje thuhen në atë kohë. Mirë, po nëse i thot mas selamit, atëherë lejohet, mirë po me kosh që mos mi bëhet të zakonshme. Mos mi bëhet traditë që pas çdo selamit mu lut. Nga se kjo nuk është transmetuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka vepruar këtë formë gjithmonë, por që ka bërë si formë sunetit, si formë traditës së zakonit. Po ashtu sipas një pjese të dietarëve që përmbajnë këtë mendim, edhe nëse i lut këtu, i reciton ose i këndon këto lutje pas selamit, nuk do t'i ngris duart. Kurse mendimi tjetër i dietarëve që është i ngjashëm me këto, atë që përkrahej mimozi Allahu shëroft, është pra që përdej sa nuk ka argument që pejgamberi sa i ka ngri duart të lut mbas farzit, nuk lejohet. Nga se Allahu subhanahu taala na ka treguar që mbas namazit do të më përmend Allahun. Fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha. Kur ta përfundoni namazin, përmendeni Allahun. Prandaj do të lexojmë ato dhikre që janë transmetuar në sunetën e pejgamberit sa. Mirë, po lejon nganjëherë më ngri duart edhe më lut. Këta dietarë lejojnë. Ka se siç e pa më lart, pra besimtari Allah subhanahu taala ka urdhëruar muslimanët besimtarin që me lut Allah, me lut atë për Allahun subhanahu taala për çdo gjë që ka nevojë. Prandaj nëse ka nevojë me lut Allahun subhanahu taala, atëherë lut në çdo kohë ose kurdo që është e nevojshme. E për kësaj kohë është dhe koha mas namazit. Po ke nevojë me lut Allahun që me ta plotësoni nevojën e dëshirë apo me të falë mëkatet, atëherë bën pas namazit në këtë kuptim. Nga se koha mas namazit është për asaj kohës të përgjithshme ku ti Allah të ka urdhëruar me lut Allah. Mirë po, me kusht pra që është sa më lart që mos me bën këto zakone së traditë. Po në këtë rast lejohet me lut Allahun nganjëherë edhe me ngrit duart është fjalë. Tek mendimi këtyre dietarëve, me ngrit duart edhe me lut Allahun subhanahu wa taala. Mirë po jo me bën formë përhershme, të zakonshme. Nga se nuk u transmetuar për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që ai për herë ka bërë dua mas çdo farzi. Përdej nuk ka vepruar këto, atë kjo kuptohet që nuk është sunet. E përdej sa nuk është sunet, atëherë edhe ne duhet të baktisim. Kurse hadithi që transmetohet se pejgamberi sa është lut pa çdo farzë, pa çdo namazi, është i dobët, pra hadithi nuk është autentik. Po çështë tham lejohet sipas tim mendimit dietarë nganjëherë me lut Allahun subhanahu taala pas farzit edhe mi ngrit duart ngase duart siç e kuptum, ose ngritja e duarve siç e kuptum më lart është për shkaqeve më madhore për pranimin e duas. Po ashtu na lejohet mi ngrit duart në ato vende që nuk u transmeton në sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
Edhe nuk kanë ekzistuar shkaqet e ngritjes së këtyre duarve. Por në lejon këtë rast nëse dëshiron mi ngrisin duart, nëse dëshiron nuk i ngrisin, por më mirë është mi ngrit duart. Ka sa është për shkaqe të ranimit dorës. Mirë po në ato raste kur kanë ekzistuar shkaqe që pejgamberi sa ose mi ngrit duart, ai nuk i ka ngrit, atë nuk bën ne mi ngrit në formë të përhershme ose të zakonshme e bë traditë, siç është rasti mas namazit farz. A kanë ekzistuar shkaqe që më sa mi ngrit duart mas namazit farz? Kanë ekzistuar, mirë po nuk u transmetu kur që ai ka ngrit duart pas namazit farz. Kurse në raste tjera kur është transmetuar në sunete hadithe të sakta që pejgamberi sa i ka ngrit duart, atëherë ne i ngrisim aty pa kurrë problemi, edhe do thotë aty kemë problem në pasimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, siç është ngritja e duarve për duan e cila është me kërku shiun, apo me ndërprej rënien e shiut nëse ka fillu shiu të thotë bëj vërshime dhe të bëj dëme, po ashtu në Arafat me lutë Allahun subhanahu wa taala apo në Muzdalife, apo në kodrën e Safës dhe Marwas, apo në ditët e të shrikut, pra që vinë 3 ditë pas ditës të Bajramit, të gjemreja parë dhe gjemreja dytë, po ku hedhin gurt. Këtu këtë jënë transmetuar për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, edhe aty në është prej sunete që edhe ne mi ngrit duart. Kurse në vende tjera është ashtu siç e shpjeguam më lart, e udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe gjithë mirësia është në pasimin e sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe Allahu subhanahu wa taala di më mirë. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.